Të dashur Bricjapër, me një mesazh për ju po fillojmë vitin 2026. Thotë letra, përdor vullnetin tënd për të drejtuar energjinë krijuese. Është koha të marrësh kontrollin, të planifikosh me vizion të gjerë dhe të manifestosh atë që dëshiron, të dashur Bricjapër, por me durim dhe forcë të mbrendshme. Bricjapi është një shenjë goxha e disiplinuar, ambicioz, praktik dhe me vullnet të hekurt. Kjo letër përshtatet perfekt, je mjeshtër i planifikimit afatgjatë dhe kontrollit të situatave. Dy të zjarrit të konfirmon fuqinë tënde personale, të dashur Bricjapër. Tani është momenti të përdorësh atë vullnet të fortë për të avancuar projekte, karrierë, dashuri, qëllime personale. Por për ty, në fakt, do të thotë kjo letër ku po planifikon hapa të mëdhenj, ndoshta profesional ose financiar, dhe ke fuqinë t'i realizosh. Kujdes për të balancuar dy prioritetet, për shembull, punë, jetë personale, pa humbur të dyja. Në përgjithësi është një letër shumë pozitive për Bricjapët. Afirmimi i forcës tënde të mbrendshme, të dashur, dhe aftësisë për të ndërtuar të ardhmen me duart e tua i ke këtu. Të dashur Bricjapër.